Punojësit policor të sektorit për punë të brendshme Tetov dje nga ora 14 deri në orën 19 në zonën e gjerë të Pologut kanë kryer aksion kontrollues për parakalim në të cilin janë zbuluar gjithsej 32 kundërvajtje dhe ligjërisht janë sankcionuar. Numri më i madh i shkeljeve të konstatuara 27 ka të bëjë me parakalimet në vende të ndaluara, 4 në kolon dhe 1 në vende të pavëzhgueshme. Për të gjithë shoferët kundërvajtës, janë përgatitur para shtresa përkatëse dhe do të përballen me gjobat e para-para, e disa prej tyre do të përballen me heqje të përkohshme të patentës shoferit nga 3 muaj deri në 1 vit. Gjatë kontrollit janë sankcionuar edhe 10 lloje të tjera të kundërvajtjeve në komunikacion, 8 në Tetov dhe 2 në Gostivar. Sektori i punëve të brendshme Tetov këshillon dhe udhëzon drejtuesit e mjeteve që të mos bëjnë parakalime në zonat e ndaluara, të veçanërisht në të ashtu quajturën vije plot, sepse në këtë mënyrë menjëherë rrezikojnë sigurinë e tyre dhe të përdoruesve të tjerë të rrugës. Gjithashtu, apelohet që shpejtësia të rregullohet sipas kushteve të rrugës, veçanërisht në orët e hershme të mëngjesit dhe të vona të mbrëmjes, sepse kushtet e vjeshtës në rrugë janë përpara dhe për këtë arsye do të jetë nevojshme vigjilenca dhe përqendrimi maksimal i drejtuesve të mjeteve.